Përshëndesje, shikues të nderuar, me rifillimin e sezonit të ri të emisioneve debative Argument në TVM2 dhe TVM2 Sat. Emisionin e partë të këtij sezoni ja kushtojmë zgjedhjeve lokale të 15 tetorit. Gara në këto zgjedhje, si për bllokun e partive politike shqiptare, po ashtu edhe për ato maqedonase, do të jetë e pa kompromis për të siguruar legitimitetin e humbur apo forcimin e tij nga zgjedhjet e fundit parlamentare të vitit të kaluar. Andaj, kjo ka bërë që partitë politike në zgjedhjet e 15 tetorit të garojnë me kandidatët e tyre më të fuqishëm. Për rëndësin, do me thënjën pritshmërit se çka ofrojnë partit politike, konkretisht kandidatët e tyre për kryetar të komunave dhe më kryesoria, çka presin qytetarët nga zgjedhjet lokale të 15 tetorit, në panelin Argument të ftuar janë. Naser Zyberi, ekspert për çështje juridike, Gjyla Çeliku, politikologe, profesoresh universitare, dhe Zimri Elezi, profesor universitar. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në panelin Argument. Mirë se gjetëm, faleminderit. Ashtu siç theksova në fillim të emisionit, zgjedhjet lokale të 15 tetorit janë një test i përgjithshëm si për partitë e koalicionit të qeveritar, po ashtu edhe për partitë që tani gjenden në opozitë. Çka mund të pritet nga këto zgjedhje marrë në përgjithësi? Zoti Naser, do ta kisha filluar bisedën me ju. Por nuk ka zgjedhje të parëndësishme. Në fakt, të gjitha zgjedhjet kanë rëndësinë e vetë dhe bartin me vetë atë sensitivitet të cilin e kanë ato. Këto zgjedhje, edhe pse lokale, janë karakteristike sepse mbahen shumë shpejt nga zgjedhjet parlamentare të fundit, në të cilat zgjedhje pati shumë befasi. Së pari nuk u diferencu qartë legitimitetin mes partive politike maqedonase, për shkak të një mandati që ishte tërësisht kontestues, njëra palë pati një deputet më shumë, tjetra më pak, por qeverin arriti që ta formoj partia me një deputet më pak, për shkak të kapacitetit të saj më të madh për të koalicionu me partit politike shqiptare. Dhe prandaj, në këto zgjedhje do të bëhet një garë e pa kompromis në kuptimin që të ridëshmohet legitimiteti para votuesve Maqedonas. Te partitë politike shqiptare do të jetë po ashtu, betejë e jashtëzakonisht e rëndë, e ashpër, sepse në skenë zgjedhjet e fundit parlamentare për herë të parë vunë në nxorën e sipërfaqe trendin e rënjes rapide të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe ngritjes, fillimit të ngritjes së opozitës shqiptare. Këtu po mendoj në rend parë në Lëvizjen Besa dhe Aleancën për Shqiptarët, në të cilin janë të tubuara disa parti politike. Dhe prandaj këto zgjedhje do të jenë test për të dëshmu faktin se apo ngritet opozita shqiptare apo Bashkimi Demokratik për Integrim do të arritë që ta stabilizoj situatën dhe të rikëndellet në mënyrë që ta vazhdoj dominancën që ka pas në periudhën e kaluar. Kuptohet që këto zgjedhje do të jenë karakteristike edhe për një fakt, e ai është të dëshmohet se kjo shumicë e parlamentare do të qeverisë ndryshe nga jo e kaluara dhe do të jetë test për atë se sa pushteti do të hek dorë nga ndikimi dhe ushtrimi i presionit në administratë, sa do të keq përdoren apo do të hiqet dorë nga keq përdorimi i resurseve publike, sa do të jetë i lirë Komisioni Shtetëror Zgjedhor në marrjen e vendimeve deri te certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve, dhe të gjitha këto dhe shumë veprime tjera do të jenë një kartë pozitive për pushtetin në qeverisjen e më të tjeshme, si ndaj opinionit të mbrenshëm dhe sidomos ndaj opinionit ndërkombëtar, i cili pret shumë nga qeverisja e re, e cila duhet të jetë krejt tjetër nga ajo që ka qenë deri në
Zonja Çeliku, përveç të gjitha këto karakteristikave që i cekë zoti Zyberi, gjithsesi se këto zgjedhje lokale do të jenë në një vazhdim gjithë përfshirës, e në veçantë edhe nga faktori ndërkombëtar. Se mos të harojmë faktin se edhe nga obligimet që ka Maqedonia nga kërkesat e komisionit të privez, këto zgjedhje duhet të jenë, të themi, me shenja minimale negative, që do të thotë lëshimet që janë bërë në të kaluarën, tani më nuk do të tolerohen. Çka konkretisht pritin nga këto zgjedhje? Për para se të filloj të flas konkretisht për zgjedhjet lokale, unë të falimderoj personalisht dhe të dëshiroj një punë të mbarë dhe të sukseshme në emisionin Argument dhe të përgëzoj që përveç burrave në këtë emision, ju zgjodhë dhe një femër, sepse unë jam një mbrojtëse e grave dhe një grua që dua ta integroj gruan në politik dhe dua ta integroj gruan edhe në debate, sepse dua të dëgjoj zëri i gruas. Unë jam marrë me politikën, por tash do filloj, sepse pasi e mora presidencën në Francë, tash do filloj të merem edhe me media, do filloj të merem edhe me televizionet, do me thënë do të keni një analistë të veçantë sa përfaqësohet gruaja në debatet të cilat ju i realizoni. Zëri, gruas nuk mund të dëgjojt nëse ju nuk eftoni në debate. Ndaj, unë ju falenderoj dhe ju përgëzoj, dhe uroj që do t'ju hecë mbarë, sepse dhe energjinë e kam ashtu. Puna e zgjedhjeve lokale është një punë e çuditshme, edhe punë, si ti themi, punë, unë i them ma shumë gara partijake, gara brenda partijake, gara në mes partive të ndryshme, por edhe gara në mes partive shqiptare dhe macedone, sepse situata tani është shumë e komplikuar, përveç partive shqiptare, kemi edhe një partit fort, është partia e Zora Zaev, e cila delë me opcione të reja, me një promovim të ri, ku për shembull në Haraqin promovon gruan. Po edhe me kandidat të sa shqiptar. Edhe me kandidat shqiptar, kështu që është një luft e pa kompromis, por luft që duhet patur shumë kujdes, sepse këto tant, duke u shtyer me njëri tjetrin, ky i treti fiton. E kam shkruar edhe status në Facebook, është gjendje dhimbshme. Për shembull sot kam pasur një ditë të lodhshme, isha para ditën në punë, më thot studenti shumë hapur mua, thot, unë jam, thot, me Zoran Zaev. Diskutojmë për zgjedhjet lokale, unë thot jam me Zoran Zaev. Nuk më kishte ndodhur deri sot për këtë eksperiencë sa kam që mbaj mësim flas një studenti im shqiptar që thot, unë jam me Zoran Zaev. Do me thënë, kjo është dështim i partive politike shqiptare dhe anashkalim i popullit për interesat të tyre, të ngushta, partijake dhe personale të transformuara në ego, në super ego, i cili tash nuk zgjedh rrugë, por vetëm vepron. Dhe është situatë shumë e dhimbshme. Partitë tona politike shqiptare tjenë të mençura nëse mendojnë për të mirën e popullit, bëjnë mirë, të bashkohen dhe të bashkëpunojnë dhe mos t'i lejnë hapësir palës tjetër. Pala tjetër është në teren, edhe në anën tonë, edhe në anën e vete. I ka përfshi të gjithë, vepron, punon, kurse këto tantë shtyen. Brenda partive, kemi lider të ndryshëm të partive të cilët kanë dalur kandidat në për qytetet të ndryshme të Maqedonisë. Kjo mua nuk më pëlqenë. Kemi pastaj ministra që lanë pozitën e ministrit dhe shkojnë kandidojnë në një komunë. Tash, është më me rëndësi interesi i përgjithshëm i qytetarëve të Maqedonisë, se sa interesi një komune. Ti, me pushtetin ekzekutiv, me pushtetin qendror, ti regulon një Maqedoni, me pushtetin lokal, ti regulon vetëm interesat lokale, qytetarëve të tu. Nëse ti të regojsh i sukseshëm në ndikim dhe prosperim më të gjërë, pse shkon të lokalja? Edhe për mua, këta zgjedhjet lokale janë zgjedhje të ku partit shqiptare thjesht masin forcat deri ku janë. Dhe në bas të këtyre forcave, këta do të kryojnë një qeles, një ardhëmëri, se si do të veprojnë në zgjedhjet parlamentare. Presim, shohim dhe uroj sukses të kenë, por duhet vepruar me mend shumë. Po, nuk mungojnë edhe ato vlerësime në opinion se
pas zgjedhjeve të 15 tetorit, nuk do të jetë habi që së shpeti do të mbahen edhe zgjedhjet e reja parlamentare, por kjo me siguri varet edhe nga rezultatet përfundimtare. Unë pres shumë shpejt. Profesor, kisha dashur edhe një vlerësim tuaj se çka konkretisht pret një vlerësim të përgjithshëm nga zgjedhjet lokale të 2017. Në rregull. Në Maqedoni ne kemi që nga 1990 me fillimin e demokracisë dhe gjerë me 2017 në disa cikle zgjedhore të mandetuara të gjitha niveleve, zgjedhje lokale, zgjedhje parlamentare dhe zgjedhje presidenciale. Tila është rëndësia, zdo menë se këto zgjedhje, edhe pse janë demokratike, por nga natyra e rezultateve zgjedhore dhe zgjedhjeve që zhvillohen dallojnë njëna prej tjetrës. Pra ka një dallim mes zgjedhjeve lokale, zgjedhjeve parlamentare dhe zgjedhjeve presidenciale. Dhe unë do të kisha thënë se për qytetarin janë shumë më të rëndësishme zgjedhjet lokale. Për arsye se zgjedhjet lokale zbresin pushtetin dhe afrojnë pushtetin sa më afër qytetarit në vend banimin, në vendi ku jeton, ku ai vepron. Dhe aty ku ti krijohen kushte, jo vetëm që ai të shfrytëzohet, të realizohet drejtat dhe leritë e tyre, por ti siguron edhe të mirat publike, shërbime publike më cilësore. Dhe kjo është një rëndësi e veçantë zgjedhjet lokale në krahasim me zgjedhjet parlamentare. Çka presim ne nga këto zgjedhje dhe çka pret populli? Unë mendoj se këto zgjedhje dallojnë nga zgjedhjet e kaluara, qofshin ato parlamentare, qofshin edhe ato lokale. Për arsye se fatkesisht fillimisht demokracia në Maqedoni, por edhe në Ballkan vuante nga reliktet e së kaluar dhe nga apetitet, nga emocionet e ndryshme, qofshin nacionale, qofshin grupore ose të karaktereve tjera, dhe ka pasur presione, s'kemi pasur zgjedhje të lira dhe të drejta demokratike, dhe fatkesisht, por në përgjithësi për Maqedoninë dhe për ne, por fatmirësisht për këto zgjedhje, ndodhjet e fundit që ndodhen me përgjime të ndryshme dhe dolin si përfaqe gjithë ajo spektri mathi manipulimeve të llojeve të më të ndryshme që gjë se ka nën edhe presedan në teorinë dhe praktikën parlamentare, ndoshta dhe ajo dhe tjetë një qështë që dhe studiohet në shumë universitete në shkencët politike të drejtimit të demokracisë parlamentare, pra ka pasur malverzime prej më të ndryshmeve, që ato kanë qenë trishtuese. Dhe këto dolën si përfaqe. Dhe ajo solli një ndryshim, solli një rotacion. Që unë pres që e gjithë kjo, këto zgjedhje të jenë pak më demokratike se sa zgjedhjet e kaluara. Sa më shumë zgjedhje që janë më demokratike, më kompatibile, më të qeta, më të drejta, aq më të rëndësishme dhe më profitabile dhe tjerë për qytetarët. Këte e kanë kuptu partijet politike. Këte e kanë kuptu partijet politike. Ma tash nuk është në pjeqe vetëm interesi i grupacioneve partijake për marrën ose rruqën e pushtetit, por tash i kthehen edhe interesi qytetarët. Se tash e kanë kuptu se vota nuk mirët prej rrugë, vota nuk mirët me mbushen e kutive, vota nuk mirët me blerje, vota nuk mirët me presjoni, por vota duhet mirët me një kampanjë, një fushat reale, parazgjithësh me platforma, me programe operative, konstruktive, të kapshme, reale dhe të realizueshme. Dhe unë tash pres këte në këto zgjedhje lokale, që të tjetë një balans që të hapë rrugën edhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Dhe unë tash kam një handicap, por ajo nuk duhet edhe shumë ti befasoj qytetarët. Kemi rikandidimin shumë komuna të kandidatëve të cilët kanë qenë një mandat, kanë qenë dy mandat, tash pretendojnë edhe për tretin mandat, kanë krijuar ashtu pozicionet fuqishme, dhe çdo moment se për dy mandate, tre mandate, ka bërë diçka që shihet. Çfarë ka bërë rrugët me ta? Ka bërë diçka, dhe një urë, dhe një rrugë, dhe një pastrim qyteti, por se ka bërë çka është më e rëndësishme. S'ka kriju asë një resurs ekonomik, asë një resurs prodhimi,
s'paku barën të ekonomisë vogël, ajo që është në pushtetin lokal, shumë pak shihet. Edhe ata që i kanë krijuar për interesat veta, për kushte familjare dhe shoqërore. Shumë pak shihet në nivele komunale. Dhe tash partitë, por tash më është koha e fundit që qytetarët në këto zgjedhje ti shohin. Mirë. Platformat politike, programet dhe kandidatët. Po, profesor, ne do të ndalemi më konkretisht për cilësinë e kandidatuar. Dhe diçka që është shumë shpresdhënëse, edhe ajo që e ceku edhe në seri, por edhe ju e cekët, edhe syrit e faktorit ndërkombëtar të drejtuar në Maqedoni, që dhe thotë se në këtu ato malverzime, manipulime, grupacione, keshpërdorimi i votës qytetarit, ajo nuk do të ndalet krejtësisht, por nuk do të jetë ajo çka qenë. Ne do të ndalim edhe më konkretisht se në mënyrën se si janë propozuar, se sa jeni të kënaqur me këta kandidat që janë propozuar nga partitë politike, por vetëm ta kalojmë bllokun sa i përket punës dhe obligimeve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Zotin Naser, sot në mesna të përfundoi afati i pastrimit të listës zgjedhore. Kjo listë ende vazhdon të jetë problematike, ende është kaotike, në të ende figurojnë votues fiktiv me adresa fiktiv që nuk janë aty prezent, apo siç në opinion po njihen votuesit fantom. Ku është si pasuaj e thelbi kryesor i pastrimit të kësaj liste, kur dihet se kompetencat ka Komisioni Shtetëror Zgjedhor, dhe po të marrim mesatarisht Maqedonia nuk është ndonjë shtet, të themi ndonjë shtet i madh me një numër mbi 10 milion votuesi dhe shkon vështirë pastrimi i listës. Bëhet kjo me qëllim çdoherë, lihen këto mundësi, se edhe në opinion po flitet se çdoherë kjo mundësi po shfrytëzohet nga partia, qoftë në pushtet apo në opozitë, për të marë numrin sa më të madh të votave. Çështja e objektivitetit të listës zgjedhore është çështje kujdestare që nga zgjedhjet e vitit 1990 deri më sot. Dhe për hir të vërtetës, kjo nuk është tipike vetëm për Maqedoninë. Edhe vendet e regionit ballafaqohen me të njëjtin problem, Kosova, Shqipëria, po edhe vende tjera. Sepse është e pakuptim që numri i banorve gati të jetë i barabart me numrin e votuesve në një shtet. Ndërsa Maqedonia, po edhe këta vende që i përmenda, ballafaqohen me këtë fenomen. Për hir po ashtu të vërtetës duhet të them se deri në zgjedhjet e fundit parlamentare, seriozisht nuk është punuar në drejtim të pastrimit të listës zgjedhore. Janë bë deklarata publike se është bë pastrimi, është bë kjo, është bë ajo. Janë bë ndryshime ligjore me të cilin ndryshim u bë bartja e kompetencës nga Ministria e Punëve të Mbrendshme te Komisioni Shtetëror Zgjedhor, por asnjëherë nuk ka pas qasje serioze që kjo punë të bëhet. Në zgjedhjet e fundit parlamentare pat një tentim, do të kisha thënë, tentativ, sepse nuk u realizu tërësisht pastrimi i listës zgjedhore. Shkaku, sipas informacioneve që kam unë, ka qenë deri në fund insistimi i Ministrisë Punëve të Mbrendshme që mos ta dërzon bazën e të dhënave për shtetasit e Republikës Maqedonisë me të drejtë vote, pra shtetas madhor. Mungesa e koordinimit të informacioneve mes institucioneve që kanë bazë të dhënave, siç është pra Ministria e Punëve të Mbrendshme, Ministria e Drejtësisë respektivisht Drejtoria për Libratam, Enti Statistikor, Fondi për Sigurim Pensional Invalidor, Fondi për Sigurim Shëndetësor, dhe mos t'i numëroj tash një sër institucionesh. Të gjithë këta kanë bazë të dhënave, por nuk kanë sistem kompatibil për kryqëzimin e të dhënave. Dhe për herë të parë, pra në zgjedhjet e fundit, u bë tentativa për kryqëzimin e këtyre të dhënave. Pse është kjo situatë kështu? Kuptohet që gjdoherë partitë politike në pushtet janë munduar që nga kjo situatë, do të kisha thënë, kaotike, po edhe dramatike, e listës së votuesve, të përfitojnë. Vëmëro dhe pëmëneja nuk është më shefësi se në disa cikle zgjedhore, parlamentare, por edhe lokale, në mënyrë masovike ka keqëpërdor listën zgjedhore, duke futur votues fiktiv,
duke a bërë ndrimin e vendbanimeve dhe në këtë mënyrë të drejtën që një person dy herë të voton, një herë në një vendbanim, herën tjetër në një vendbanim tjetër. Importimin e votuesve nga jashtë dhe mos flasim për votimin e diasporës. Pra, qëllimet kanë qenë, të them në jargonin ekonomik, lukrative, të vjedhën votat. Edhe kjo tendencë duhet merr fund. Duhet merr fund dhe përpjekjet që u bën pra në zgjedhjet e fundit parlamentare duhet vazhdojnë. Dhe bartja e kompetencës për pastrimin e listës zgjedhore nga Ministria e Punëve të Brendshme te Komisioni Shtetëror Zgjedhor është një hap në atë drejtim, por Komisioni Shtetëror Zgjedhor nuk është i kompletuar me resurse, me kapacitete të mjaftueshme, edhe humane, edhe tekniko-teknologjike, që ta kryjnë deri në fund këtë detyrë. Prandaj, edhe sot e kësaj dite ndëgjojmë në informacione nga mediat, nga sektori civil, të cilët vënë në spikam situata absurde, si që ishin kronikat që ndëgjojmë ditëve të fundit, kur në një vendbanim nga 250 banor, ka mbi 200 votues. Kjo është absurde. Dhe njerëzit me që bëhet fjalë për vendbanime të vogla, njihen mes vete dhe thonë se vetëm vendbanimin ton, mbi 60 votues janë fiktiv, respektivisht nuk jetojnë këtu. Dhe prandaj, ky trend duhet të vazhdoj në mënyrë që të arrim deri te një optimum i objektivitetit të listës zgjedhore, sepse ajo është kusht elementar për të pasur në zgjedhje të ndershme. Zgjedhje të ndershme janë kushti elementar në për të kriju institucione demokratike dhe kredibile dhe të besueshme për qytetarët. Pra, janë në mënyrë vargore, zinxhirore të lidhura instrumentet dhe institucionet politike që në fund qytetari ta shpreh lirshëm vullnetin e tij dhe të merë pushtet për të cilin shumica e qytetarëve është deklaruar. Zonja Çeliku, këtu ju duke panë parasysh se keni lidhje dhe të ngushta dhe familjare dhe me mërgatën dhe me diasporën. Çdo herë përmendi dhe zotrin Naseri se në çdo cikël zgjedhor qoftë për zgjedhjet parlamentare apo lokale, diaspora çdo herë është në pikpyetje e drejta e tyre për të votuar. Çdo herë ka lloje të ndryshme të natyrave të pengesave që ata pengohen të shprehen votën e tyre të lirë. Mund kjo njëherë për gjithmonë të merë fund në Maqedoni dhe në çdo cikël zgjedhor të ketë dietë qartë se kush ka të drejtë vote? Unë diasporën e kam pasur dhe e kam pikë të dobët. Gjithë familjen time e kam në Mërgat, e kam në Amerikë dhe në shtetet të ndryshme të botës. Unë jam vetëm dhe janë ndalur për të kontribuar, për këtë popull të vuajtur dhe të keq menaxhuar nga politikë bërja e politikanëve tanë shqiptar. Diaspora është Mërgata, është thelbi i gjithë funksionimit të shqiptarisë. Jo vetëm Maqedoni, por edhe në Shqipëri, e Kosovë. Tash flasim për luftën e Kosovës, kemi një kontribut të pamuhushëm të diasporës, me qëra pytja kështu shumë e dhimbshme, tash më vjen momentalisht, se dje pata një takim me zotrin Fanol Sami, një adhetar që ka kontribuar shumë për diasporën. Edhe thot, Gjyla thot, i kam të gjitha lista, thot, që kam bledhur para në kohën e luftës, por thot nuk e harroj asnjëherë, thot një adhetar i cili thot edhe 20 dollarët e fundit mi dha mua dhe ma bën pastaj a keni zotri një cigare të ma jepni sepse s'kam as për cigare të blej. Kurse ne tani keq frytëzojmë diasporën pa të cilën ne edhe sot e kësaj ditet nuk mundemi të funksionojmë. Pse s'mundemi të funksionojmë? Sepse nëse diaspora jon kufizon ardhjen nga gjitha vendet e botës, ne kemi rënjet ekonomisë, kemi regres në ekonomi. Një ardhje e një familje nga Mërgata, për shembull, familjes time marun, personalisht, mund të hargjoj për një muaj 10.000 dolar. 10.000 dolar investojnë në këtë shtetë, investojnë për këta qytetarë. Kurse kur vjen puna,
për zgjidhjen, vendosjen e pozitave, diaspora absolutisht nuk merret parasysh. Diaspora lehet anësh. Kur ju duhen vota, atëherë bën vizita në diaspor, atëherë komunikohet me diasporën dhe atëherë afrohet diaspora. Diaspora për fat të keq, unë isha në Zvicër, edhe shoqja ime i kishte kaluar afati djalit të saj pasaportit, është shumë true story, thonë amerikanët, është rast shumë i vërtet. Bën telefon në ambasadën e Maqedonisë në Zvicër, një herë, dy herë, 10 herë mbrenda ditës, askush nuk përgjigjet. Të nesërmen ka shkuar prej Lucerni në Bern, individualisht, ku i kanë dhënë një leje për të ardhur në Republikën e Maqedonisë. Kjo është e dhimbshme, çfarë shërbimesh ne bëjmë për diasporën? Asnjë farë shërbimi. Tashi e kanë zgjatur në marrjen e pasaportave të ndryshme, nëpër qytete të ndryshme flas. Konkretisht për Kërçovën e kanë bërë deri në 6 orarin e punës, kur vinë verës të marrin më shpejt, ti vazhdojnë të nxjerrin pasaporta të reja apo të nxjerrin letër njoftime, domethënë këta kërkesat e tyre që kanë, por diçka tjetër ne nuk bëjmë. Ne duhet, unë kërkoj nga politika shqiptare që në listën e këshilltarëve të ketë një përfaqësues të diasporës. Në listën e këshilltarëve të ketë 50% gjini femrore, gra. Dhe unë kërkoj që në zyrat, në komunat të ndryshme, shqiptare, të ketë një zyrë për përfaqësimin e gruas, për halët e gruas, për avansimin e gruas, për gratë e me dhunë familjare, për gratë të cilat ndjehen të shkelura nga shoqëria, dhe duan një avansim në profesionin e tyre dhe duan një zyrë për diasporën e cila do të merret veçanërisht me hallet e diasporës dhe me diasporën. Unë them kaq, porosia ime është kështu. Ne nuk mundemi ta kthejmë diasporën sepse nuk kemi kushte dhe stabilitet ekonomik të Republikën e Maqedonisë, por ne duhet të krijojmë kushte, mos na ikin këta që i kemi, gjeneratat e reja, dhe mundësisht të krijojmë kushte gjeneratës së tretë të diasporës që kur të kthehet këtu, të ketë spitale, të ketë siguri, të ketë një jetë të përgjithshme, përafërsisht si atje nga vjen dhe të përfaqësohet. Pse mos përfaqësohet? Pse mos të kemi ne një ministër nga diaspora? Pse mos të kemi ne një këshilltar nga diaspora? Pse mos të kemi ne një deputet nga diaspora? Është e dhimbshme, situatë e dhimbshme dhe unë kërkoj përfaqësim të diasporës me çdo kusht. Me çdo kusht. Profesor, marrë në përgjithësi këto lëshime se i përket pasrimit të listës zgjedhore, a mund që këto të ndikojnë drejt për drejt edhe në rezultatin përfundimtar të fitimit të mandateve për kryetar të komunave dhe për listën e këshilltarëve? Shka është me keqa, asë kështë të dimë se sa është këj numëri... Tu pak, ma pak dhe të ndikone se sa në zjedhet parlamentare. Por, tu ka një problem tjetër. Kjo qështja e listës zjedhore, është qështja e cila më obosi banale, kjo më i kalej gjitha kufin. Unë mendoj se ku është, kjo është pasoja, po ku është gjeneza, ku është rënjat që ne kemi një pasiguri, o dhe s'kemi kënë hipotetikisht të marim të qështën e listës zjedhore. Shqyqoni, unë me dhe se baza e gjithë kësaj është qështë e registrimit populatës në Republikën e Maqedonisë. Baza e gjithë kësaj është qështë e një registrimi real të populatës në Republikën e Maqedonisë me performancët të trendeve europiane. Ne atë se kemi. Edhe dikur kërë e kemi pasur kështu si është lista zgjedhore. Dhe më thënë, nuk kemi pasur regjistrime statistikore reale, por kemi pasur, kuptojat, mësë fute në thellë tash politikë, se Maqedonia ashtu edhe e ka situatën, dhe ku shfrigohet se po kemi një regjistrim real, Maqedonia dhe duhet i imponohet detyrimisht struktura e organizimit dhe regullimit shtetëror dhe sistemit politik të Maqedonisë. Tentativa e fundit që bështë që të bëhet një regjistrim, ai regjistrim dështoj. Dështoj se si dikujt nuk i dilshin numrat matematikor dhe humbesh të shumë qka. Në fillim të ti. Edhe bile ati, sikur edhe heshti edhe faktori
ndërkombëtar, pra arsye se faktori ndërkombëtar ka punë ana më të dhëna në Ballkan dhe në Maqedoni. Po ajo është punë e madhe, ku është bashkëfajtore dhe faktori ndërkombëtar. Ashtu po. Edhe tash unë mendoj që gjersa nuk do të kemi një regjistrim. Tashmë është çështje e pashmangshme çështja e regjistrimit të popullatës në Republikën e Maqedonisë. Jo vetëm regjistrimit të popullatës, regjistrimit pronës popullatës, regjistrimit pasurisë popullatës. Ne kemi me mija shtëpit ndërtuara që nuk janë të regjistruara, pa leje ndërtimi. Punon në Gjermani e ka një shtëpi këtu se ka shtëpi. Thotë se çështja e regjistrimit është një ndër komponentët bazik që ndikon shumë edhe në këtë pasiguri, edhe në këtë konfuzitet që është në lista zgjedhore. Bëhen përpjekje prej më të ndryshmeve që të sanohet ajo situatë, por ajo do të jetë prezente gjersa unë mendoj se gjersa do të kemi një regjistrim real të popullatës në Maqedoni. Atë e cekë u pak edhe Naseri, që nuk është prezente vetëm tek ne, është prezente edhe në gjithë shtetet e ish Federatës Jugoslave, çështja e luftës, çështja e gjithë shkave, shpërngulljet, ikjet, kanë kriju të atila kushte që çështja e popullatës rezidencë ose popullatës që me të drejtë votën në këto vende ka probleme, ama unë mendoj se më të theksuara janë këtu në Republikën e Maqedonisë. Pra, unë pres që të ketë një regjistrim para së gjithasht, edhe duhet së më shpejt e të bëhet, që mund të vimë edhe mande edhe tek listat zgjedhore. Zoti Nanser, partitë politike janë në përfundim të zyrtarizimit të kandidaturave të kandidatëve të tyre për kryetar komunash për zgjedhjet e 15 tetorit. Në 80 komuna dhe shkupi si njësi e veçantë administrimit lokal, tani më veç dihen edhe emrat e disa kandidatëve nga të gjitha partitë politike, qoftë ato shqiptare apo maqedone, ka mbetë vetëm edhe një numër shumë i vogël i qytetëve, të cilat ende nuk po publikohen numrat. Marë në përgjithësi, kjo është pyetje për të tre musafirët. A jeni të befasuar, a keni pritur kanditime të këtij lloji, apo është prit diçka edhe më tepër? Unë personalisht nuk jam i befasuar. Kandidaturat janë bërë të ditura së paku, dhe si që tatë edhe ju, një numër i vogël tani më nuk dihen, janë në kuadër të jo pritshmërive të mija, por në kuadër të pritshmërive të partive politike, duke ditë kapacitetin demokratik të tyre, nuk kam prit më tepër. Kandidaturat që janë vënë deri tani flasin për disa komponenta që janë prezente. Së pari, flasin për atë se partitë politike, pa dallim maqedonase dhe shqiptare, mbeten tërësisht të ngulfatura dhe mbyllura në kuadër të militantëve të vetë partijak, dhe në këto zgjedhje bën shumë pak përpjekje ose fare nuk bën, për të rekrutuar njerëz me kompetencë për të nominuar si kandidat të mundshëm për kryetar komunash ose lista të këshilltarëve. Kjo madje do të kisha thënë se te partitë politike maqedonase u bë në ekstrem e theksuar. Ju shiqoni VMRO-DPMN dhe LSDM-n kanë nga 4-5 kandidatura të njerëzve të cilët veç ushtrojnë funksionet të deputetve, të ministrave, të drejtorve e kështu me radhë. Sikur gjithë lidhja socialdemokrate ose VMRO-DPMN ose BDI-a ose cilat do parti qoftë, resursin e vetë kadrovike ka vetëm në 20 veta ose në 30 veta ose 50 veta. Edhe sikur të jetë ashtu, një parti politike me vizion të qartë politik duhet të bëj përpjekje që të ofroj rreth vetës dhe të nominoj kandidat të cilët nuk janë thjesht të veshur vetëm me petkun partijak. Po duket se amblema partijake tash është referenca kryesore që dikush të bëhet kandidat i mundshëm për barqen e një posti politik dhe shtetror. Dhe prandaj në ndodhë që pra të përsëriten këto kandidatura të bardhësve të funksioneve.
E dyta karakteristike e këtyre nominimeve, si pas mendimit tim, është ajo që nuk u arrit që në këto zgjedhje lokale të bëhet një freskim më i madh i nominimeve. Pak profesor Zemriu e përmendi karakteristikën e rikandidimit të katër të ndështë edhe më tepër të disa personave. Dhe kjo po bëhet si tu është dukuri. Në shtetet me demokraci të etabluar, madje nominimet janë kufizuar në dy mandate. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë me kushtetutë të kufizuar që një person mund dy mandate të ushtroj detyrën. Dhe atë, ja profesori është këtu e din, e ka bërë vetë presidenti i Shteteve të Bashkuara, i cili për dy herë radhas dhe ka pas mundësi që edhe për tretën herë të fitoj zgjedhjet, ka thënë, kjo çështje duhet të ndërpritet. Unë dua ta çliroj Amerikën nga diktatura dhe mbretërit, sepse populli amerikan është meriton, mbretëri. Po. Pra, kjo do të kisha thënë se është karakteristikë e dytë dhe e tretë. Mendoj se vazhdon avazi i vjetër të partit politike, dhe sidomos këtu të partit politike shqiptare, që pushteti lokal, pushteti vendor, të shihet si diçka e dorës dytë. Po të shihen listat e këshilltarëve, unë flas nga përvoja kaluar, besoni që janë brengose. Në një vendbanim në të cilin ka strukturë, do të kisha thonë të lakmueshme intelektualesh, profesor, inxhinier, jurist, mjek, këshilltari i tyre dini që është ose me shkollë mesme ose edhe me fillore. Në vend që potencialet kadrovike të qytetarve të vehen në funksion të ndërtimit të një pushteti lokal i cili do të jetë fryt dhënës në kuptimin e realizimit të gjithë atyre nevojave që kanë qytetarët, partitë politike shqiptare, pushtetin lokal e shohin si servis të interesave të tyre të ngushta partijake. Dhe prandaj kemi këtë gjendje që e kemi në për komunat shqiptare. Komunat shqiptare, fatkesisht, ma vjen shumë keq që duhet të them, janë me vite mbas komunave Macedonase. Në qofë se në të kaluar në kemi mund të flasim se jemi të diskriminuar në këte kuptim, në atë kuptim, tash kandidatët veti zgjedhin, këshillat veti zgjedhin, decentralizimin në masë të dukshme është i ekuilibruar mes komunave Macedonase dhe Shqiptare. Qka fletë kjo? Pse kemi këte gjendje? Pra se ne nuk dim të menagjojmë, ne nuk dim të zgjedhim strukturë kompetente e cilët do të qeveris komunën. Ne nuk kemi këshilla komunal dhe kryetar komunës të cilët din që ti eksploatojnë të gjitha kapacitetet që mundëson ligji për vetëqeverisjen lokale, ligji për finansimin e vetëqeverisjes lokale, ligjet e ndryshme të cilët i zbaton pushteti lokal e kështu me ratë e kështu me ratë. Do të kisha dash që partit politike ti kushtojnë shumë më tepër rëndësi pushtetit lokal dhe nominimit të kandidatëve për kryetar komunash dhe këshillat komunash. Zonja Gjyla, është për juve befasu se kjo nominimi i partive politike keni prit diqë më tepër, keni prit ndonjë rifreskim më të madhë? Për mua është befasu se shumë, sepse unë shikoj, jam shumë dakord me zotri Naserin, unë shikoj brenda partive fontan dëshirash, edhe atë fontan dëshirash zotri Naser veç për gjinin mashkullore. Nuk shof ndo një femër, do me thënë, janë aq parti burrash sa që gjdo dëshirë të gjdo burri e plotsojnë.
Nuk plëcojnë as një dëshirë të ndonjë gruaje që ka kontribuar për atë parti, po pse edhe jo të grave që janë apartiake? Kemi intelektuale, kemi zonja, kemi gratë guximshme. Po çfarë bojnë partit tona shqiptare në Republikën e Maqedonisë, gratë guximshme i lejnë anësh? I marin gratë që ju shkojnë për qefi dhe të cilat ju rrinë akoma më poshtë se sa burrave tyre në shtëpi. Zërin nuk e ngrejnë për as një akt dhe vendim që e marrin partitë e tyre. Kjo është për ta vajtuar, situatë për ta vajtuar, gratë të cilat, kur unë e kam ngritur zërin për mos inkuadrimin e gruas në qeveri, asnjëra nuk më përkrahu nga partitë politike për posë qytetit të Dibrës, të cilat i përgëzoj, të gjitha gratë të cilat ishin edhe antare, aktivistet të denta të Bashkimi Demokratik për Integrim, më përkrahën sepse kërkonin të drejtën e tyre, duhet të gjitha gratë të ngrinë zërin dhe të kërkonin të drejtën e tyre. E dyta, pse unë jam e befasuar? Unë jam e befasuar sepse unë nuk mund të kuptoj një individ i cili rikandidohet për të dytën ose të tretën herë, duke parë veten që nuk ka korrur sukses. Kjo është akoma më e dhimbshme, sepse në një farë mënyre me dhunë i imponohet popullit. Por kjo gjendje është e krijuar si pasojë e mos vetëdijësimit të popullit. Ne, bashkarisht, unë e bëj me Facebook-un tim, e kam si gazetë më vete, mundohem që ta vetëdijësoj popullin, se ky kandidati që do dalë në komunën tënde, ky është një menaxher i cili do ta menaxhojnë të gjithë mëhallën, të gjithë komunën tënde, me mëhallat që e përbojnë, por unë tash i diferencoj, do me thënë, shtëpi edhe fshat ose qytet mund ta quaj gjithë Maqedoninë, mirë po këta komunat i quaj si mëhalla. Mëhallën ky duhet ta menaxhoj, duhet të jetë një menaxhus i mirë, por të jetë në shërbim të qytetarëve. Vota e jona, e imja, e juaja, e të gjithëve, e zgjedh individin në fjalë i cili do të menaxhoj ty dhe fëmijët e tu të asaj komune ku ti jeton. Individi në fjalë nuk duhet ta shohë pozitën përkatëse si zotni, si bos, po si shërbetori atyre qytetarve për të cilët zgjidhet, si qytetar i njëjtë dhe i barabartë me të gjithë qytetarët tjerë, si qytetar që do të komunikoj në çdo kërkesë të çdo qytetari, si qytetar i cili të paktën minimum një herë në javë do të lejë një takim 3-4 orësh me qytetarët, cili kryetar komune ka bërë këtë deri sot, asnjëri. Si qytetar i cili do ta respektoj qytetarin qytetarin si fëmijën e vet në kontribut të shtëpisë së vet. Nëse shtëpia mirë mbajt dhe mirë menaxhohet, atëherë ka sukses. Mungon vetëdijësimi. Vetëdijësimin qytetarët duhet. Kjo duhet realizuar edhe nga ndërkombëtarët, edhe ata janë bashkëfajtorë. Të gjithë kësaj situate janë bashkëfajtorë. Kemi organizata të ndryshme jo qeveritare, kemi ambasada të ndryshme. Mbaj ligjërata, shko qytet më qytet, vetëdijësoje qytetarin sepse vota yte është e vlefshme. Vota yte vendos për jetën tënde. Ndaj ti mendohu cili do të votosh. Pse duhet ta votosh kandidatin e njëjtë? Pse jo, nëse ka korur suksese, por mos e voton nëse nuk ka korur suksese. Ndaj, duhet patur shumë kujdes në marjen e vendimeve për votimin e ndonjërit nga kandidatët. Unë shpresoj se ne bashkarisht, pastaj jam gjithashtu dakord, sepse janë gjithë ato intelektual, ata intelektual dhe ato intelektuale, që jetojnë në përkomunat të ndryshme dhe të cilët nuk përfshien në listat e këshiltarve. Kjo është e papranueshme absolutisht, përfshihen njerëz, ne jemi të gjithë njerëz fundja, por të përfshihen të paktën njerëz me reputacion, njerëz të cilët kanë korur suksese në profesionin e tyre. Nuk më pengon edhe nëse është pa shkollë, po të paktën ka një biznes të vogël që ka kontribuar për atë komunë dhe ka korur suksese. Pavarësisht çfarë të jetë, duhet bashkarisht ta vendisojmë popullin, ta zgjojmë nga gjumi, edhe me gjithë se është zgjuar. Dhe tjetra, fatos është shumë interesante, këta ditë më shkojnë ndërmend, do ta bëj edhe në publikimet e mia, tash një kolum të bukur. Pse partitë politike dhe pse mediat, përpara se të zgjedhin kandidatët e tyre,
Dhe listat e këshilltarve, për shembull bëjnë live tash bëjnë një kandidaturë live. I nxjerrin dy kandidat për partive të ndryshme dhe cili kandidat nëpërmes Facebookut fiton më shumë pëlqime. E tash këtë mediat i apeloj mediave ta bëjnë në mes të dy ose tre kandidatëve të njëjtës partie, të cilët përfolen se mund të jenë kandidatë të mundshëm. Se cili do të fiton më tepër? Cili do të fiton nga kjo është më e mira. Aty shifet puna e tyre. Profesoresh, të nxjis pa këtë rebelimin tuaj. Si e vlerësoni që deri sa në fillim të këtij emisioni ende zyrtarisht nga partitë politike shqiptare nuk kemi asnjë kandidim të një femre kandidate për postin numër 1 të komunës. Ja kemi rastin e Lidhjes Social-Demokrate, një partije maqedonase që ka kandiduar në komunën e Haraqinës një femër, zonjën Melekia. Unë e thash atë në fillim të emisionit Fatos, edhe unë këtu prekem sepse jam feministe dhe luftoj për të drejtat e grave në gjithë Ballkanin. Tash veçanërisht një theks të veçantë në Republikën e Maqedonisë, zëri Ungrit, do me thënë nga formimi qeverisë, dhe në zgjedhjet lokale, politikanët tanë vazhdojnë avazin e njëtë, pa integruar gruan dhe pa i dhënë pozitën aty ku ajo vërtet duhet. Tash, ju të gjithë jeni të martuar. Cili është menaxheri i shtëpisë? Janë gratë juaja. Unë jam shumë e sigurt, 100% jam e sigurt. Edhe kam gra mikesha të liderve, të cilat e menaxhojnë shtëpinë e tyre. Shumë mirë e din liderët shqiptarë se një grua mund ta menaxhojë një komun me sy të mbyllur, jo hapur. Hapur menaxhon gjithë Maqedoninë, a me sy të mbyllur një komun. Edhe ky është gabimi më i madh edhe i pafalshëm. Por, strategjia e Zoran Zaevit është hapat që nuk i bëjmë partitë politike shqiptare, i bën zotri Zaev. Dhe halali qoftë, derisa këta tonit të hapin sytë dhe të shohin se ku duhet femra ta ketë vendin në Republikën e Maqedonisë. Edhe aty dhe grave që janë në përparti politike, haram ju qoftë që nuk din të hapin gojen edhe të flasin. Edhe këtyve edhe njëherë haram ju qoftë që zgjedhin gra që nuk flasin asnjëherë, veç i vendojnë në përpozita dhe vendojnë gra egoiste të cilat nuk promovojnë femrën në asnjë mënyrë, por mundojnë të kandidojnë, rikandidojnë veç të rrinë vetë në qendër të vëmendjes. Republika e Maqedonisë ka gra të zonja. Edhe ata gra se nuk përfaqëson në të ardhmen, shohim si shkojnë rrethanat, shumë shpejt do të përfaqëson. Keni mundësinë me 5 metra të orë dhe ti dënoni për këto lëshime dhe në profesore. Po, pra. Zoti profesor, mund të pritesh të ndonjë nominim edhe më i suksesshëm, më joshës për elektoratin nga partitë politike? Shqo, Fatos, ju thatë se a është befasuse. Nuk është befasuse. Askush nuk është befasu, por është shqesuse. Kjo është shqetësuese, fenomen i shqetësuar. E para është fenomen i shqetësuar kur partitë politike, spaku ato të cilat kanë qenë gjithashtu në pushtet, për 3 herë, për 4 herë kandidojnë të njëjtët kandidat. Ajo s'është demokratike. Ajo shifet se ato parti politike i ka plu diktatura, autokracia në brenda partisë. Dhe shkesh ka pret për atyre partive të reflektojnë demokracinë më asë të në popë. Edhe është Jesu se pse ato kandidat nuk vetëdisohen një herë thë, se kam qenë një mandat, pa edhe një mandat kam qenë, pa dhe sigur e mirët kje shenë ku shkonë ma te për lishonë dhe një tjetër. Më thënë, ajo është Jesu se, kjo është Jesu se. Bile ato kandidat të cilët tash rikandidohen, ato nuk i kanë pozicionet vetëm që të mbajnë komunën, pa ato kanë pozicionet të fuqishme dhe brenda partive politike. Ne kemi kandidat i cili rikandidohet për 3 herë, ai është që 17 vjet kryetar degët një të sparti, në kryetar parti, gjitha funksionet, tash përsëri rikandidohet edhe për mandatin e tretë. Që unë s'kam kur gjë kundër. Ajo në demokraci, shtetet me demokraci stabile, me demokraci të qytetëruar në qëfëse mund themi, ajo është në dëshkusa, ajo nuk mund të të bëhet, ma është e sankcionuar me norma juridike. Por si do që tjetë, ajo është drejtë e partive politike dhe s'kemi që ka bëjmë datë aspekt. Ne mund të shohim kandidat 3 që nominohën, nëse janë në proces nominimit, për mu është pak shpres dhënëse se ka kandidat të cilët i kandidojnë, i takojnë generatave të reja, nga mosha 27, 30-qare, gjerën moshën 40-qare, janë persona me kredibilitet,
janë njerëz të cilët mund të kontribuojnë, një ndëshmung për çatë kohë që e kanë pasur, dhe diçka ato pak kanë bë freskim këtë aspekt. Plësish pajtohëm une me kolegën se edhe ju atë debatin që e nxitët se pse gjinia femërore është jo në rregull. Ka femna, ne kemi femna intelektuale, edhe bile me performanca të parametrave më të spikuatura evropiane, që duhet të kandidohen, se civilizimi një populli është tek femna, nuk është tek mashkulli. Por ja që tash femrën më tepër e kanë zgjedhur ta majnë si kryetare familjes, se jo të dalet botë edhe kryetare edhe si dekori partisë. Por unë plotësisht pajtohem dhe përkraj kolegën për apelin që e bënë që duhet të dalë kjo gjë e tillë. Dhe atë që e cekun në serin, asambletë komunale, këshillat e komunave, edhe ato ka një peshë ma. Edhe ati duhet jetë shifet struktura e antarëve të cilët janë në këshillë, që edhe me këshillët garojnë partit politike, edhe ajo është një pjesë e pushetit lokal. Edhe e dini si i caktojnë mrenda, sa vota mund cilë e ki? Po pra. Sa vota mund cilë e ki? Në këtë fshatë, qërë familje ka, sa ka vota? Së shmerancia ka kapacitet, mund të kontribuoni në këshillë, se që e këshillë të kontrolone edhe atë kryetari në komunës në të tërë. Që a i këshillit dhe të bjere vendime me cilët dhe të intervenohet edhe në nivele qendrore. Pra cilësia është shumë e dobët. Ma shumë ti shkojnë partit politike në grumbullimin e votave se sa në plotësimin e interesve të qytetarëve. Pra kjo është shqetësuese. Kjo është shqetësuese, por ende ne nuk është mbilë. Kemi ndoshta deri edhe denigruar dikon di kandidatën, mos flasim të ende nuk është definitiva, jo. Kam vetë të më ndoshta të mesazhet do të kemi. Ndoshta nga këto mesazhe dikush që kandidon për herë të tretë ndoshta e bie pishmon dhe të rriqet. Urojmë edhe unë atë. Kur jemi të nominimat, është pak karakteristike e këtyre zgjedhjeve, zotë Nanser, se kemi dhe ministra, zëvendës ministra, deputet, që po marë në përgjithësi, ministrat janë në 100% e punës të tyre, edhe përbërja e re është në fillimet e saja, dhe heqin dorë nga mandati deputetit, ministrave, zëvendës ministrave, për të kandiduar për kryetar komunash. Këtu ndoshta për herë të parë kemi, sidomos në blokun politik shqiptar, ku dy kryetar të partive politike garojnë në dy qytete. Bëhet konkretisht fjalë për qytetin e Tetovës, kryetari Lëvizjes Besa, Bilal Kasami dhe Istrukës Selen Sela. Po i jepet një, si do të kështë vlerësua një strategji të këture të partive politike? Shkojnë në fitore të sigurta? Për ju ngritët dy qështje që duhet shpjeguar. Së pari tendencën pra të kandidimit të personave tani më të mandatuar me detyrat të caktuara. Deputet, ministra, zëvendës ministra e kështu me radhë. Kuptohemi, juridikisht kjo çështje nuk është ndaluar. Politikisht është çështje diskutabile. Është. Sepse për bindjen time, mundësit për të ndikuar politikisht janë shumë të mëdha në qeveri, në parlament, se sa në pushtetin lokal. Reflektimi politik në parlament dhe në qeveri është me ndikim për gjithë shtetin. A kanë vlerësu mirë partit politike që kanë vepru kështu, është që është që e kalkulimeve tyre, sigurisht që ata i kanë bë ato kalkulime, një dhe dytë. Kjo është një indikator që fletë për atë se sa janë kapacitetet e këtyre subjekteve në ndikimin global, shtetëror politik. Që fse një kryetar partije dëshiron që të imponohet me politikat e ti, me partinë e ti, kuptohet që ai nuk mund të kufizohet vetëm në komunën prej ku ai vjen. Për kundrazi, ndikimi i ti duhet jetë në parlament dhe në qeveri, në krijimin e politikave shtetërore, jo atyre komunale. E dyta që duhet ta ve në spikam këtu, është fakti që këta persona
kanë një konflikt interesi me rastin e pranimit të nominimit të tyre për kandidat. Edhe po e përsërisë edhe njëherë, edhe pse juridikisht kjo çështje nuk ka pengesa. Konflikti interesit vjen në shprehje në momentin kur një person i caktuar nga posti i ministrit duhet të udhëheqë kampanjë zgjedhore, fushat zgjedhore. Disponimi me resurset që jep pushteti qendror, atë bën më të favorshëm në raport me kandidatë të tjerë. Dhe jo në kuptimin vetëm material që edhe ai është, por edhe ndikimi politik. Prej postit ministrit, ai ka rjet të gjerë, ka mundësi të ndikimit, ka... Prandaj më pëlqeu sot akti që kishë bërë një kandidat për komunën e Çajirit, nëse nuk gaboj, zëvendës ministri Arsimit, i cili spari ka lënë detyrën postin e zëvendës ministrit, që të mund të kandidohet dhe të merë pjesë në garë. Edhe sikur kjo mos të ndodhë, edhe sepse kemi pas provokimin, si do mos ndaj ministrit Taravari, se çfarë do të bënë ai pas zgjedhjeve, dhe se ai jashtë orarit të punës do ta zhvillon aktivitetin, se dhe unë jam i prirur a priori që ti besoj se ai ashtu do të veproj. Për ka një çështje tjetër, çka nëse i hum zgjedhjet? Automatikisht vihet në pikpyetje legitimiteti i tij për të përfaqësuar komunitetin. Zotrin Astel, po nuk ka edhe kompetenca, edhe po dashti jashtë orarit të punës. Pra, ai ka kompetenca lokale, nuk mundet. Vihet në pikpyetje legitimiteti i tij, integriteti politik i tij për të ushtruar më të tjë detyrën të cilën e ushtron aktualisht. Dhe ata persona, sipas bindjes time të thellë, do të vehen në një situatë shumë palakmueshme që nesër ta lënë detyrën që kanë nëse nuk i fitojnë zgjedhjen. Edhe pse edhe kjo nuk është juridikisht inkompatibil. Ne rast këtill veç kemi përvoj. I zezetirin në momentin kur humbi zgjedhjet lokale në Tetov, dha dorëheqje si deputet. Po. Dhe kjo përvoj, mendoj se do t'i detyron, do t'i ven në situatë si kletshme gjitha ta persona që janë ushtrues të funksioneve të ndryshme aktualisht, nesër në qëfse i humbin zgjedhjet t'i apin dërrejtje. Në pozitë më të vështirë do t'jene dykryetarët e partive nëse ata humbin të emi eventualisht zgjedhjet atëre. Ajo është e pa diskutueshme se si mund t'jetë dikush kryetari i partije kur humbë pushtetin lokal, garën në pushtetin vendor. Aja është fare pa diskutueshme. Shumë e qartë. Profesor, në këto zgjedhje për herë të parë kemi edhe kandidat për kryetar komunës të propozuar nga partia Macedonase. Është rasti me Haraçinën, me Likovën, dhe po përflitet edhe pse jo ende zyrtarisht edhe me Tetovën. Si e vlerësoni kjo, do të ketë përqarje të votës në elektoratin shqiptar, sa kjo do të ndikon në numrin përfundimtar të fitimit të mandateve nga partitë shqiptare? Po nuk mund të ketë përqarje se ato kandidat janë shqiptarë. Edhe ato janë kandidat shqiptarë. Kandidut nga një parti politike Macedone, por janë shqiptarë. Tash konkuron në komunën e Likovës, për shembull. Atje konkurojnë shqiptarët, ka konkuru edhe nëse dhe mëjen me një shqiptarë, edhe ajo shqiptarë qytetari Likovës. Çka ka të keqë atë? Kush do të fitone, do të fitone. Por le të mendojmë partit politike shqiptare, pse se erdhi puna deri aty që të kandidojnë nëse dhe mëja një shqiptar nga partia e ti në një vend pas të shqiptar. Kjo është për të sugjuar, kjo është për folur, dhe jo rastisht e kemi situatën këtu. Por unë desha pak këtu të ndalen. Dëgjova me vëmendje një ligjërat të ish presidentit të Shqipërisë Recep Mejdanit. Në orë që mante një ligjërat për leadershipin. Edhe folte për multikulturalizmin në Ballkan. Dhe e shifte shumë bashkimi, martesat, kombinimet, slav, shqiptar, sërb, bosnjak. Dhe folte në të aspektin, mendoj me një vizion pak ma larë.
Unë mendoj se kjo shumë dashuri e madhe, po mos tham dashuri, por kjo e dhënje e madhe shumë ndaj Nesëdënës, pak edhe teprohet nga ana e shqiptarëve. Unë e tham se teprohet. Unë në debate tjera, para se të bëhen zgjedhjet parlamentare dhe atë, edhe gjatë përpjekjeve për formim të qeverisë, në vis-a-vis Vëmërosi, ku më dhanë për kraje këti opcionit, jo se e du shumë Nesëdënën, nëse du Vëmëron, por opcioni maj kapshët dhe maj përshtachet. Por pak kam përshirë se teprohet pak të shqiptarë. Teprohet. Oshë pak e tepërt. Oshë pak e tepërt. Duheshtë të bëhet. Shua dhe mirë që u bëhet, por shumë e tepërt tash. Edhe shumë herët është. Herët? Herët është. Ka kohë. Ende, kemi kohën e të shohim. Jo. Se në rrasë e unë ku kam bisedu njerë me Zaevi, ku pas një bisedë, rrasë e gërkon, ti të bëjsh një parti politike multietnike, ti du të afush multietnicismin edhe mrenda. Profesor, lëse dhe me këte arsueton me promovimin e konceptit qytetar. Por, zyrtarisht, ashtu arsuetot kandidimi i një kandidati shqiptar në këto komuna. Profesoresh, a mund të pritet që ndonjë parti politike shqiptare të kandidon dhe një kandidat Macedonas në ndonjë komun? Nuk e pres. Nuk e pres absolutisht, sepse nuk i kanë rregulluar punët mes ka konflikt interesi shumë i rreth zotrin Aseri, nuk kanë një koordinim të përbashkët brenda partiak me njëri tjetrin. Përderisa ti rregullojnë, ata rregullojnë koordinimin brenda partiak, atëherë do dalin me kandidat Macedon. Zotri Zaevi vepron ashtu sepse ashtu si ju që keni pasur takim, kam pasur edhe unë në ambasadën e Amerikës ku kanë qenë prezent të gjithë liderët e partive politike shqiptare dhe zotri Zaevi më përgëzon për iniciativat e mia mua dhe më fton në takim. Veprim që nuk e bën kandidatët, liderët shqiptar. Do me thonë, kështu është strategjia e zotri Zaevit, edhe a i shfrytëzon rastin për të ardhur në shprehje dhe për të fituar. A i u bë kryeministër i Republikës Maqedonisë nga shqiptarët. A i tash do të ua marë komunat disa shqiptarve, derisa këta t'i lejnë garat me njëri tjetrin. Do me thonë, mos vetëdijsimi i popullit, qeverisja me vite ju ka krijuar një vetbesim të rrejshëm se se cili antar i partive shqiptare në Republikën e Maqedonisë mund bëhet lider, mund bëhet minister, mund bëhet zëvendës minister, deputet, brenda ditës, brenda natës. Strategji e gabuar, sepse partit si parti kanë ngelur stand-by, janë aty ku janë, kurse populli e zgjuar dhe ka evoluar. Populli shqiptar e ka një tradit, besën dhe kur ti nuk i realizon kërkesat e popullit, populli shqiptar të aborton. Edhe unë këtë situat e quaj situat më kritike dhe më të keqe që ndonjëherë ka pasur Republika e Maqedonisë. Presim e bojmë. Shohim. Zotin Aser, në përzgjedhjet e lokalit të 15 tetorit, mungojnë zyrtarisht koalicionet parazgjedhore të partive politike. Është për të përshëndetur hapi që kanë listat të përbashkëta për listën e këshilltarëve, partitë politike shqiptare BDI Besa dhe Alianca Shqiptare, nëse nuk gaboj, për listën e këshilltarëve në Manastir, në Qashk dhe në Gaziba. Por kjo mbetet vetëm për listat e këshilltarëve dhe nuk kemi asnjë kandidat zyrtarisht të përkrahur nga një koalicion parazgjedhor. Mund kjo të reflektoj edhe me humbje të mjaftueshme të votave, gjithë një flasë për blokun politik shqiptar. Apetitet e iracionale të disa subjekteve politike dhe sidomos të leadershipeve të tyre dhe kapriqët e tyre bën që të mungojnë në bashkëpunimet parazgjedhore. Për pushtetin lokal me përjashtim të dy komunave, si që është Kërçova dhe Struga, mendoj se pasoja më të rënda nuk do të kemi. Por në zgjedhjet parlamentare, mos bashkëpunimi i partive politike ishte jashtëzakonisht i dëmshëm. Dhe ne do të kishim një qeverisje ndoshta tërësisht tjetër sikur të ekzistonte ky bashkëpunim. Nuk e kuptoj, vërtet nuk e kuptoj se si mundën partitë politike shqiptare mos të gjejnë një formë bashkëpunimi për komunën e Kërçovës. Unë kam frikë se diaspora, ashtu si që foli profesoresha,
Nuk do të jetë më aq e entuziazmuar të vjen në mënyrë masovike në Kërçov dhe ta përsërit atë që ndodhi para 4 vitesh. Mos mobilizimi i elektoratit shqiptar e ven shumë në rrezik fitoren e kandidatit shqiptar në komunën e Kërçovës. Dhe në qofë se kjo do të ndodhë, do të jetë drejt për së drejti pasoj e mos bashkëpunimit partive politike shqiptare. Nuk është larkë edhe situata në Struk. Në qofë se ndodhë që të realizot kjo që flitet në përkoluare, se lidhja socialdemokrate mund të del me një njeri i cili ka prejardhje të përzirë, mos të përmendit tani edhe me emër, dhe që ka mobilitet të jashtëzakonshëm ndikimi të një pjesë e popullatës atje në disa regionet të komunës së Strugës, siç është Llabunishta, Podgorca dhe disa vendbanime tjera, edhe atje partit politike shqiptare mund të vënë në pikpyetje zgjedhjen e kryetarit të komunës nga radhët e tyre. Dua që kjo mos të ndodhë, por frigohëm se këto kapritë që mes partive politike shqiptare, këto përçarje, këto antagonizma mund në disa komuna, si që përmenda, të na kushtojnë. Zë profesor, mos e ekzistimi zyrtari koalicioneve para zgjedhore, si shekull e zotri Naseri, në opinion po përflitet për përkrahje të mësheft, sidomos të pazardhëqeve politike, të përkrahje së kandidaturave nga një parti e veçantë Macedonase. Sa kjo mund të ndikon në rezultatin përfundimtar? Si kjo, asjo mund ndikone. E këtu e të ku mire e laboroj në seri shumë mirë ati ku preket interesi shqiptar, ati nuk ka dilema që duhet kete koalicionime dhe duhet kete prakraje, grumbullimi i votës dhe liderët danin gjithë me deklaratat përbashkë që duhet shkohet në prakraje. Shqyqoni, natyra e koalicionimeve ndryshon dukshëm zgjedhjet lokale nga ato zgjedhjet parlamentare. Dhe pasojën e zgjedhjes parlamentare që nuk patën koalicionime, opozita shqiptare, ja ku edhe e shohim sot. Edhe ajo ndikon shumë edhe tashin e zgjedhjet lokale. Në komunat kur nuk rrezikohet që mos fiton kandidati shqiptar, tu dhe të zhvillohet lufta, duhet të zhvillohet mes pozitës dhe opozitës. Por në rrethin e ditë. Këto parti politike që nuk arrinë, unë e shifësha me kandidat për bashkët me listat veçanta, nuk është koalicionim. Nuk ka koalicionati. Por në rrethin e ditë, duhet të krijohet një parapregadiqje, këtu duhet të krijohet një parapregadiqje e partive opozitare, s'paku që ne i quajmë parti opozitare, se dhe kush ta shohësh në pushtet, por gaja parlamentare, që në të ardhshme në zgjedhje parlamentare ta kemi të gatshme. Partitë politike maqedone, në Gostivar, në Tetov, në Qajir, në shumë komuna, ato në rrethin e ditë do të ndikojnë mjaft, do të ndikojnë dukshëm. Edhe bire disa koalicionime që janë shumë publike, si do mos në SDM-ja me BDI-n, tash që i përmesin edhe rrethin e parë. Por une, thëmë, kam një përvojnë nga e kaluara. Ne me zotërin Naserin kemi qenë dikur shumë herët në politikë. Spaku për në Gosivar, kur unë jo marë me politikë, se herë që kemi pas koalicionime me partitë politike Maqedone, ato kanë kalkulu me një numër në qefë se i kanë pas të 3.000, 4.000 vota, i kanë pas kontrolën 1.000 vota, ishma të e për, nështë i kanë mundë të t'i levizi. Dhe tash ato i kanë edhe logaritë e vetë, dhe tash varsisht prej komunën në komunë, se tash nuk përputhen interesat. Përkrajnë Gosivartën, përkrajnë Kumanov, po unë t'japë ma te për Gosivartë, këtu mos habitin, se mund t'kete edhe vëmëroja me këto qërët e në lesë dhe mëja. Ati mund t'kete kalkulacionet prej matët drirë, prej matët drishme. Ne dal nga dalë povime dhe nga fundi i emisionit, po do t'a kësha përmbyllur, do t'ri nëser me këtë pyqe, se në 16 komuna, kryesisht, ku është me shumicë shqiptare, do t'bëhet një, do t'zhvillohet një garë
e hatashme mes partive politike shqiptare. A mund të na thoni në pikat të shkurta se me çka do të përfitohet elektoratin nga partit politike shqiptare? Cilat temat do të dominojnë në këtë fushat zgjedhore? Do të bëhet kryesisht ndarja e kompetencave pushtetit qendror dhe ati lokal, se jo shpesher na ka ndodhur që në zgjedhje lokale të flasin lidert apo parti politike për diçka që bie në kompetencat e pushtetit qendror. Por, ne sonte të shumë pak folëm për ofertat dhe platformat zgjedhore, ndoshta është edhe kuptueshme sepse asnjë parti politike deri në këtë moment nuk e shpalos platformën zgjedhore. Por, jam i prirur të mendoj se edhe në këto zgjedhje, edhe pse vendore, edhe pse komunale, do të dominojnë temat me karakter thjesht politik, si që janë të zëmë pozitën ndërkomtare e Macedonisë, integrimi në NATO, në Union Evropian, si që janë mardhënjët ndëretnike, tani janë qele dhe disa temat të nxehta, si që është ligji për përdorimin e gjuhëve, universitetet, ashtu bashkëpunimi ndërshtetëror, marveshja me Bulgarinë e kështu me radhë, që është e emrit, që janë tema jashtë rrezës ushtrimit pushtetit lokal. Jam i prirur të mendoj se qytetarët do të kërkojnë llogari për çështjet që janë imediate për pushtetin vendor, sepse sidomos komuna shqiptare ballafaqohet me probleme serioze. Dy nga komunat më të rëndësishme shqiptare, si që është Tetovës dhe Strugës, ballafaqohen me deponitë të tyre të cilat janë shëndru në kancer për banorët e këtyre vendeve. Gati nuk ka komunë e cila e ka të zgjidhur çështjen e furnizimit me ujë të pishëm. Në shekullin 21, komuna e Tetovës, po edhe komunat të tjera, në mënyrë masovike ballafaqohen me mungesë të zgjidhjes. Në fakt edhe komuna e Kërçovës nga fshati ku jam unë. Shumë komuna. Një ditë kishte, një ditë s'kishte, tash isha. Ka probleme infrastrukturore, ka probleme të natyrave që janë imediate për pushtetin qendror. Dhe dua të besoj se qytetarët do të kërkojnë llogari për këto çështje, sepse këto janë rrezja e veprimit të kryetarit të komunës, të këshillit të komunës dhe në këto fusha të përqendrohen programet zgjedhore të partive politike dhe të kandidatëve të mundshëm për kryetar komunash. Nuk është vështirë që të krijoni një atmosferë mitingu duke shit shqiptarizëm, duke deklamuar, përflamuar e parashtu, por ajo mund zgjatje sa zgjatë mitingu. Njerëzit përsëri kthehen në përshpitë e tyre, në vendbanimet e tyre dhe me problemet e tyre. Partitë politike duhet pra fokusin e programeve të tyre ta përqendrojnë në këtë drejtim. Profesore, cili është mendimi ju se çka do të dominojnë temat? Është e kuptueshme këtë çështje ku zotrina Seri se emri, gjuha, temat jam politike gjëra. Jam shumë dakord me zotrina Seri. Po çka ku mbeten deponit, ku mbetet infrastruktura, ujësiasi, trotuarët, parkingjet, me ato që qytetari për çdo ditë ballafaqohet në jetën e përditshme. Deponit në shekullin e 21 janë kancer i popullatës, janë kancer i atyre qyteteve. Në fakt tash un dua ta cek edhe tymin e Oslomes. Fshatit Servic nga viu, unë tash i shikoj, unë duhet komplet të ndryshojmë bulesën e shtëpisë, sepse qeramidat janë bërë të zeza. I thash bashkëshortit, paramendo si është bërë organizmi edhe mushkrite e fshatarve. Kjo është në pikpytje. Tash i duhet qytetarët vetë të ngrinë fshatarët vetë të ngrinë zërin. Andej shkoj nga jam vajzë, në zajas, andej ujë nuk kanë. Është një vendi vogël, vi prej brajve, më halla e brajve është, shkoj unë nëna me erdhi, shkoj t'i ndihmoj për të pastruar shtëpin, uj nuk kemi, një dit ka, një dit s'ka, një, pse, sepse në te brajt ka vetëm 50 vota, jo, me ata 50 vota, është në pikpytje kandidatura jute, a do t'jesht i kryetar komune, asje. Gjyla Qeliku thot kështu, ka pasur oferta të ndryshme për të përkrahur kët apo atë kandidatë. Nëse
përsëri vazhdojnë të më dërgojnë oferta, unë do të vazhdoj të publikoj në Facebook. Të më lenë rahat, unë jam me popullin dhe për popullin, unë jam me shqiptarin dhe për shqiptarin. Edhe kësaj radhe, si kjo që jam si një shqiptare, si një qytetare e thjesht, unë do të votoj për shqiptarët e vetëm në për qytete, kur është në pikpytje shqiptari dhe pala tjetër. Por pas 4 vitesh, unë do të bëj kundër kampanjë. Sepse një herë e përgjithmonë duhet të zgjidhen problemet me të cilat ballafaqohet qytetari. Qytetari ballafaqohet me spitale të shkatëruara, të paprekura me vite të tëra. Por disa herë them, si nuk e mendojnë, si mund të flenë rahat? Mos valli lejnë me qëllim këta punët e pabëra? Bëj një punë, bëj një rrugë, se hit është kjo puna e rrugëve, kemi ndërtuar rrugë edhe i ndërtojnë në kohën kur gurbeqaret, mërgata është aty, që të shohin mërgata se punojnë diçka. Mirë po bëjnë gabim, sepse ndërpresin qarkullimin e mërgatës nuk mund të lëvizë në një qytet të vogël. Këta janë gabime të pafalshme. Ne këtu nuk patëm dhe kohë të cekim edhe probleme dhe çështjen e arsimore ku ka kompetenca shumë konkrete pushteti. Është çështja arsimore, është çështja shoqërore. Rinia po na drogohet. Nuk ka asnjë farë aktivitetesh të ndryshme. Po, kisha vazhdim profesorin ta ndëgjoj se çka mendoni se çka do të dominojë në këtë fushat, çka partitë politike do të ofrojnë? Partitë politike mund të ofrojnë çka të duan, por çka do të kap percepton qytetari tash në këtë zgjedhje. Erdhi fundi i romanopatriotizmit. I folklorizmit. Gjanat të cilët vitet të tërat dikush i ka vëdu në përdorimi dhe tash me një patriotizm, tash më koha e pragmatizmit, e realizmit. Pushetit lokal, ajo nuk është punë e pushetit lokal, është punë e pushetit qendrorë, parlamentit dhe qeverisë. Partit politike tash dhe duhet t'i ofrojnë qytetarve programe operative, programe të realizueshme, jo programe vetëm në letër, por që do të shihet të mund të realizohet. Para gjithash në infrastrukturën, aty bën pjesë kanalizimi, ujë sjellse, pastërtia etj. Atë në të mirat publike që do të hyjnë shëndetësia, arsimi që janë kompetencat komunës. Dhe shumë më tepër do të interesojnë sot qytetarit se si dhe të ndalet vrulli i ikjes rinis shqiptare ma kredibile në pere, në perendim. Se kjo është një detyrë edhe e pushtetit lokal. Duhet ti rikthehen resurseve të ndryshme, kapaciteteve të vogla, ne kemi tokë pjellore, ati ku ka tokë pjellore nga kultimi, i mundësimi, i veprimtarisë, kulturës busore, gjeqës të plasmaneve të ndryshme, dhënje e mundësive, ndimave të krimit të fabrikave, mini fabrikave të vogla, ashtu është fillu ekonomia e Turqisë, edhe në nivele lokale, ati ku është në komunat rurale nga aspekti blektorisë, po pse blektorisë, po edhe nga aspekti blektorisë, si mundësish, edhe këto programe dhe të qienë shumë premtuse ndaj qytetarit që ajta të perceptojnë. Vetëm një shembull të tregoj. Për çështjen e beturinave. Është një projekt të cilën e jep një komision i cili ka fituar tenderin në Bashkimin Evropian, ato janë ekspert nga Slovenia dhe me atë kërkojnë. Vetëm për çështjen e beturinave të mbledhura, përpunimi i beturinave, nga ato beturina që dhe të përpunohen dhe dhe të mbyllen dhe dhe të djerin gaz. Energji. Energji, gaz për ngrohjen e... Po, reciklim. Për hyjen për përdorim të qytetarve. Është një projekt shumë grandios. Që premton. Edhe atë mund të bëjnë në çdo kohë. Në çdo kohë mund. Vetëm këto parti politike që dhe të konkurojnë dhe që dhe të afrojnë qytetarit këte, cilës ati i nevojitet në pushet lokal, unë mendoj se ato parti politike... Neve në mbetet vetëm të shpresojmë në këso loj projekte që janë në të mirë të qytetare, se fundja fundit edhe këto zgjedhje bëm për të mirën e qytetareve. Mu më betet, zoti Naser, zonja Gjyla, zoti Zimir, që falemderoj që ishit pjesëmarrës në debatin e sontëm në argument. Faleminderit shumë edhe juve. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët e emisionin e drejtpërdrejt debativ argument. Miru pafshim deri në emisionin e radhës.